David Kryemadhi, piktori i ri Dursak, është ndoshta i vetmi në Shqipëri që eksperimenton me kafen, duke e përdorur atë në vend të bojrave për të realizuar portrete e skica, por edhe piktura të mirëfillta. Se si i lindi ideja, na e tregon vet ai. Ideja lindi para një dekade, mund të themi, pasi isha student në Akademinë e Arteve të Brerës në Milano, dhe aty normalisht eksperimentojnë në format ndryshme. Lindi shumë natyrshëm, duke qenë që popunoja me materialet të tjera. Procesi realizimit të pikturave me kafe ka specifikat dhe vështirësit e veta. Specifikat, mund të themi, janë të varë më shumë nga ana objektive, se sa subjektive, të tipit materialet, pasi kafja shumë e ngjashme me borët e ujit, ose si shnjen watercolori. Ka një lloj vështirësie në trajtim, pasi nuk mund të përhapet dhe nuk mund të ekuilibrohet njësoj në çdo lloj materiali. Kryemadhi na tregon se përveç përdorimit të kafes si mjet pune në telajo, ai krijon edhe novela grafike. Normalisht që tregu nuk është i barabartë me tregun, mund të themi, europian, pasi këtu mungon një lloj marketingu më i mirëfillt i artit ose veprave të artit. Të rritë e njohin comic book, manga dhe animacioni dy-dimensional, duke qënë që nuk ekziston tregu, është shumë e vështirë. Dhe normalisht, shumica e klientëve që kam janë të huaj. E ndërsa bashkombasit e ti të fillojnë të përvetësojnë këtë kulturë arti, Kryemadhi do të prodhoj piktura për tregun e huaj.